si shërbim pranë qendrave komunitare. Dhe në bashkëpunim me organizatat partnerët e shoqërisë civile me të cilat ne bashkëpunojmë dhe ofrojmë shërbime, e krijuame si program. Ky program ofrohet në qendrën komunitare numër 5, që është një qendra komunitare në lagjen 5 dhe ndodhet në zonën në lagjen Mark Lula të Bashkisë së Shkodrës. Dhe stafi i psikologëve punon me takimet her pas hershme, takimet të cilat janë të lëna sipas një kalendari të paracaktuar, dhe punojnë me fëmijët, me prindërit e fëmijëve që janë klient pranë qendrës dhe kanë probleme të ndryshme sociale. Pra, duke qenë një qendër komunitare për familjen, targeti juaj është prindi dhe fëmia. Po kam lexuar diku në psikologji se prindërimi është zanat. Duhet të funksionojë mjaft mirë në një marrëdhënie familjare. Pikrisht ku e pat ju këtë nevojë kaq të domosdoshme që këtë zanat ta ushtronin tek ato që ju drejtohen? Ju pa qëllim qendrat komunitare janë quajtura për familjen, sepse ne punojmë me familjen. Nëse punojmë me fëmin, sepse fëmia ka një problem, përfitues patjetër është edhe janë prindërit. Nëse punojmë me prindërit, fëmia është përfitues. Pra ne për këtë kemi quajtur për familjen, që duke marrë me individin, ne indirekt punojmë dhe kontribuojmë tek familja dhe tek mirëqenia e familjes, siç e liza bazë e komunitetit. Fëmijët janë pjesa kryesore e punës tonë, por të punosh direkt me fëmijën dhe mos punosh me prindin, rezultatet nuk janë edhe aq pozitive. Kështu që ne kemi zgjedhur që të punojmë paralelisht me fëmin edhe me prindin. Në fakt, çfarë keni vënë re? Sa të interesuar janë pikrisht këto target grupe me të cilat ju punoni? Në fazën që ne po flasim tani, kemi kriju një marrëdhënie besimit profesional me komunitetin, dhe kjo është shumë e rëndësishme për rezultatet të mira edhe të punës tonë, por edhe në komunitet. Kështu që kanë kaluar gati 2 vite që nga hapja e qendrës dhe ofrimi këtyre shërbimeve, ka qenë një proces goxha i gjatë, por aktualisht rezultatet janë shumë të mira. Fakti që rezultatet janë shumë të mira është një sfidë për ne që të mbajmë këtë rezultat dhe të krijojmë qëndrueshmërinë e këtyre shërbimeve. Jeta, ju thatë që fëmijët janë grupi kryesor i punës suaj. Madje në këtë projekt kaq të madh dhe kaq ambicioz për familjen, kam vënë re se punohet me disa programe, një prej të cilëve është programi i orëve pas shkollore. Si ecën ky dhe çfarë rezultatesh ka pasur? Familjet me cilat ne punojmë ne, unë thash edhe pak më parë, janë familje me probleme sociale dhe ekonomike të theksuara. Si pasojë problemeve të familjes, fëmia, sipas edhe komunikimit që ne kemi me shkollën, fëmia ka probleme në të nxënë në shkollë. Dhe për këtë, për të lehtësuar familje, ne kemi menduar që të ofrojmë klasa passhkollore, që fëmijët pasi kryejnë procesin mësimor në shkollë, të vinë në qendrat komunitare dhe të bëjnë detyrat e shkollës bashkë me një mësuese që është mbështetëse dhe që ofron shërbimin në klasat passhkollore. Gjithashtu në këto klasat passhkollore, mësimet në këto klasa passhkollore janë të ndërthuara edhe me lojra psikosociale në mënyrë që fëmijëve mos t'i humbet interesi dhe gjithashtu edhe të integrojmë lojen bashkë me mësimin, sepse mësimi shkon edhe më mirë pastaj te fëmia dhe ka rezultate edhe më të mira. Çfarë keni vënë re? Çfarë ecurie ka patur rezultatet? Rezultatet janë shumë të mira. Për çdo ditë kërkesat e familjeve dhe fëmijëve për më bë pjesë e klasave passhkollore janë në rritje. Kapacitetet e qendrave komunitare janë fikse, nuk munden me kalu sepse janë godina që ofron shërbim, për shembull qendra 5 ofron shërbim deri në 29 fëmijë dhe nuk ka kapacitet më shumë për me
ofru shërbim, por ne jena të gjetë një mënyrë tjetër, mënyrë që me jo përgjigj gjitha nevojave, po krijojmë rrjetin e shërbimit komunitar, që shkollat e cilat janë afër qendrave komunitare të ofrojnë hapësirat e lira të shkollave, të ofrojnë klasa passhkollore brenda ambientit shkollor, në mënyrë që kapacitetet tona të shkojnë direkt aty ku duhet dhe aty ku është e nevojshme. Është praktikuar kjo? Po praktikohet. Kjo praktikohet në lagjen e Marklula, ne praktikojmë në qendrën komunitare 5 klasat passhkollore ku, siç e thash, janë rreth 29 fëmijë përfitues të shërbimit passhkollor, dhe gjithashtu ofrohen klasa passhkollore dhe tek shkolla e Dit Dorham, që është shkolla e asaj zone. Po, ndërkohë ju përmendët ndihmën psikosociale, ndihmën edhe në fushën e argëtimit, në mënyrë që të kombinohen natyrisht këto veprimtari, detyrimi dhe loja apo pëlqimi. Tani që në periudhën e verës, si po funksionon? Në periudhën e verës, ne fëmijët vinë për qendrat komunitare, nuk vinë pas orarit të shkollës, por vinë që në mes, dhe bëjmë aktivitete të ndryshme edukative. Gjatë verës, sigurisht që aktivitetet edukative janë të ndërthura me lojën, dhe loja zë pjesën kryesore të aktivitetit. Kjo është përditshmëria. Ndërkohë, ne aktualisht jemi në planifikimin e kampit veror, ku organizojmë kamp veror me të gjithë fëmijët e familjeve përfituese të gjithë qendrave komunitare dhe të gjitha kategoritë. Kemi fëmijë rom, fëmijë egjiptian dhe fëmijë të cilët janë nga familje me probleme sociale ekonomike. Është një aktivitet për herë të parë kemi realizuar vjet, ka dalë shumë i suksesshëm, sepse ishin të gjithë fëmijët bashkë që luanin me njëri tjetrin, edukoheshin bashkë me njëri tjetrin, dhe mësimi dhe qëndrimi mes të ngjashmëve dhe të barabartëve ka vlera, është vlerë e shtuar. Kështu që po fillojmë këtë vit, po planifikojmë Ky do të jetë një plan, një aktivitet ditor që përfshin edhe drekën, apo është një aktivitet që do filloj javën e 3 të korrikut, pra do jetë 2 javë të fundit të korrikut, dhe do të jetë në qëmjes rreth orës 8:30 të mëngjesit deri në orën 1:30 të drekës, që do të përfshijë edhe një vakt të lehtë ushqimor. Më vonë do të flasim për financimet e këtyre projekteve, por ndërkohë përsëri duke qëndruar tek problemet bazë të familjes. Çfarë pune po bëhet për promocionin e shëndetit dhe problemeve të tij? Po, ne në drejtorinë e shërbimit social, strehimit dhe shëndetit publik kemi një specialiste të shëndetit publik. Kjo puna kryesore e kësaj specialisteje është edukimi për kujdesin shëndetësor, për parandalimin e smundjeve shëndetësore dhe promovimi i kujdesit shëndetësor. Ka një kalendar botëror të shëndetit publik, ku për çdo muaj është një temë e caktuar për shëndetin, dhe ne në shkojmë gjatë çdo muaji sipas një teme të caktuara, shkojmë në qendrat komunitare, në shkolla dhe në komunitet, dhe diskutojmë temën e muajit me komunitetin. Edhe kjo është shumë e rëndësishme, sidomos për familjet, klientët e drejtorisë shërbimit social dhe qendrave komunitare, sepse ne punojmë në moton më mirë të parandalosh se sa të trajtosh. Natyrisht. Dhe gjitha aktivitetet e promocionit shëndetësor kanë në fokusin e tyre dhe në bazën e tyre parandalimin e smundjeve. Jetë një ndër programet e këtij projekti të madh është edhe trajtimi i familjeve që migrojnë, që vinë, që emigrojnë nga jashtë, rikthimin, fuqizimin dhe trajtimin e tyre. Si keni marrë kontaktet me këto familje dhe si po trajtohen ato? Qendrat komunitare merit për familjen, secila nga këto qendra që ne kemi hapur dhe që ne po diskutojmë sot, ofron shërbime parashoqërore, që do të thotë informon, orienton, këshillon të gjithë individët që i drejtohen qendrës. Me kalimin e viteve, sepse po na bën 2 vite tani që ne
po shërbejmë nëpërmjet qendrave komunitare, kemi filluar që këto qendra të ofrojnë shërbime të pak më të specializuara. Në shërbimi për familjet e rikthyer nga emigracioni I pasigurt është një shërbim që ofrohet nga qendra komunitare numër 5. Ky shërbim ofrohet me mbështetjen dhe në bashkëpunim me organizatën partnere Terre des Hommes, I cili ka një program të veçantë për familjet migrante. Kemi identifikuar familjet në komunitet nëpërmjet vizitave dhe diskutimeve në komunitet. Gjithashtu kemi informacionin e kemi marrë edhe nga Drejtoria Ndihmës Ekonomike, familjet e cilat keni një bashkëveprim dhe bashkërendim të punës. Sigurisht, dhe nga shkollat. Nga shkollat për familjet dhe fëmijët e cilët janë rikthyer nga emigracioni I pasigurt. Pas identifikimit fillestar që ne kemi bërë familjeve të rikthyme nga emigracioni, ka filluar puna, është bërë një vlerësim se cilat janë kapacitetet, mundësitë e kësaj familjeve për mu integru dhe për me ofru një nga shërbimet të cilat ne kemi në për qendrat komunitare. Konkretisht ku konsistojnë këto nevoja? Familjet janë me probleme të theksuara ekonomike. Për këtë integrimi këtyre familjeve synon në ofrimin e kurseve profesionale apo mundësive për punësim të prindërve dhe sigurisht pastaj edhe ecuria në shkollë e fëmijëve. Po, le të ndalemi pikërisht te ky program I ndihmës ekonomike ose I trajtimit ekonomik, siç mund ta quajmë, nuk e di se si, por që ndërhyn direkt në fuqizimin dhe ripërtritjen ekonomike të familjes. Çfarë mund të më thoni, sepse me sa di unë keni marrë disa hapa në këtë drejtim? Ne ofrojmë programin e fuqizimit ekonomik të familjes, që është një program ku familja pas identifikimit, vlerësimit fillestar kuptohet që ka një zanat ose ka një dëshirë për me punu. Për këtë ne bëjmë intervista me familjen, shohim interesin e familjes, është një interes I qëndrueshëm dhe një dëshirë e qëndrueshme për me ecë përpara dhe për me kontribu ose për me hap për një iniciativë financiare dhe ne mbështesim pastaj me programet tona fuqizimit ekonomik, mbështesim familjen për nxitje të mikrobiznesit. Edhe financiarisht? Financiarisht, po. Dhe kjo sigurisht ofrohet në bashkëpunim dhe me mbështetjen e organizatave. Çfarë praktikash keni patur në këtë drejtim? Me familjet e rikthyme kemi një familje si është ndërtu një serë ku mbjell lule dhe perime dhe tregton ato perime. Një familjes tjetër I kemi blej pajisjet, furra për me ba bërek dhe ushqime. Një familjes tjetër janë blej material dhe janë siguru materialet për punimin e tokës dhe kopshtit për mbjelljen e perimeve dhe luleve, që paka shumë këto janë. Për ta përfituar këtë program, çfarë kushtesh duhen? Duhet jetë familje që është në rrezik e migrimit të pasigurt apo familje e rikthyme nga emigracioni, familje e cila ka probleme ekonomike dhe sociale, familje që ka fëmijë, familje që është interesuar për me punu. Ndërkohë që edhe asistenca teknike në kurse nuk ka munguar, apo jo? Jo. Që nga momenti që familja identifikohet, ajo bëhet vlerësimi I saj, punohet me familjen, bëhen intervista dhe vlerësimi I vazhdueshëm I familjes, dhe në momentin që merret vendimi që kjo familje do të jetë përfituese e shërbimit të fuqizimit ekonomik, më pas familja monitorohet në mënyrë të vazhdueshme për ecurinë e punës dhe procesin e punës për cilën ajo ka qenë përfituese. Po Jeta, nëse keni bërë një lloj llogarie për deri tani, sa familje përfituese janë nga programi I komunitetit për familjen? Aktualisht ne kemi rreth 40 familje që janë përfituese nga programi I fuqizimit ekonomik.
vetëm nga programi i fuqizimit ekonomik, pa marrë parasysh pastaj programe të tjera sociale që janë mbase një numëri shumë fishuar. Ne për së shumë e rëndësishme është pjesa e dhënave statistikore. Se në fillim kur ne filluam të punojmë me komunitetin, në këtë rast edhe me komunitetin rom, nuk dinim shifrat, sa banor të komunitetit rom kanë në qytetin e Shkodrës. Dhe filluam me identifikimin dhe krijimin e një databaze të komunitetit, sa antar janë, sa familje me probleme ekonomike dhe sociale ka në Shkodër. Dhe ne në këtë moment jemi në fazën përfundimtare të krijimit një sistemi database për regjistrimin e familjeve përfituese dhe shërbimeve që Bashkia e Shkodrës ofron për këta familje përfituese. Pra, ne në fund të vitit 2018 do të kemi shifra konkrete të sakta për familjet përfituese pranë Drejtorisë së Shërbimit Social në Bashkinë e Shkodrës. Më pas synojmë që ta përmirësojmë këtë sistem dhe këtë shërbim me integrimin edhe për familjeve përfituese të skemës së ndihmës ekonomike dhe me radhë, në mënyrë që të dim kujt po i shërbejmë, sa familjeve po i shërbejmë, sa nevoja po mbulohen dhe po plotësohen nëpërmjet ofrimit të shërbimeve sociale. Pra, me sa shoh është një shërbimi që vjen e rritet në fokusin e familjes, të problemeve që ka, që ofron sa më shumë njerëz në nevojë, familje që kanë nevojë për trajtime dhe gjithsesi ka një kurbë rritje në punën. Ku synoni në mbërritje në një objektivi tuaj? Fillimisht synojmë që këtë shërbim komunitar ta shtrim në të gjithë territorin e Bashkisë së Shkodrës, sepse nevojat, siç e thamë, territori është shumë i gjerë, duke qenë i gjerë nevojat, problematikat janë edhe më të mëdha. Dhe më pas të krijojmë shërbimin komunitar sa më pranë komunitetit. Pra, çdo lagje apo çdo njësi administrative e Bashkisë së Shkodrës të ketë informacionin që ka një ambient ku ofrohen shërbime sociale, shërbime për familjet dhe fëmijët në rrezik apo në nevojë. Deri tani janë krijuar 11 qendra komuniteti për familje të shërbimeve. Në proces janë edhe 3 të tjera. Cilat janë këto? Në çfarë zonash? Sepse 5 ka qyteti dhe 6 kanë njësi administrative. Ne po ndërtojmë një qendër në njësinë administrative me popullsinë më të madhe të Bashkisë së Shkodrës, në njësinë administrative Rrethina. Është një qendër që do të ndërtohet në fshatin Shtojt Vjetër. Më pas do të ndërtojmë një qendër të re e cila do të jetë po në qytet, në zonën urbane të qytetit të Shkodrës. Ajo do të ketë shërbime, do të jetë, është një nga qendrat me shërbimet më sfiduese për ne, sepse synojmë që të jetë një qendër që të ofrojë strehimin emergjent për fëmijët dhe personat në situatë rruge dhe një qendër që mos të ofrojë shërbimin vetëm gjatë 8 orëve zyrtare të punës, por të jetë në funksion edhe pas orarit zyrtare dhe edhe gjatë fundjavës. Dhe do të jetë një qendër që për komunitetin rom dhe egjiptian, por sigurisht edhe për komunitetin ku ajo do ndërtohet. Është ngjitur me shkollën e ndërtimit, shkollën Koli Dromeno, këtu në zonën e qytetit të Shkodrës. Ka një zuri të afërt apo i përket? Jo, pritet që ta inaugurojmë në shtator të viti. Ndërkohë që sipas informacioneve edhe një qendër e re rinore do të krijohet shumë sa afërmi. Po? Disa nga objektivat tuaja. Po, edhe qendra rinore, që është qendra rinore e parë publike në Bashkinë e Shkodrës, po është në fazën e fundit të rikonstruksionit, kështu që besoj që edhe ajo nga shtatori do të jetë në funksion për të gjithë të rinjtë e qytetit të Shkodrës dhe ka hapësira që jo vetëm për të rinjtë me probleme sociale, por për gjithë të rinjtë që kanë një talent në muzikë, në artë, në teknologji informacioni. Është një derë hapur për ta. Pra gjithsesi pikësynimet dhe objektivat tuaja janë mjaft të qarta dhe të afërta, do thosha, për realizimin e mjaft projekteve dhe programeve që ju keni realizuar edhe menduar të realizoni pikërisht në komunitetin ton.